kjo kamarrë emër si mbretëresha e bimëve mjekësore, fal gjitha përfitimeve që ka njeriu nga përdorimi qoftë i çajit të hithrës, qoftë nga përdorimi i gjetheve të hithrës në mënyrë të drejtë për së drejti, ato në supra ose në byrek si që përgatisin anvisat në shtëpi tona. Përfitimet e saj janë të shumta në drejtim të mikroelementëve që organizmi njeriu ka shumë nevojë për to, sidomos njerëzit që janë me anemi të theksuar, që kanë zverdje fytyre, që kanë këputje trupore, që vuajnë nga mëlçia, që vuajnë nga sistemi tretjes, nga smundjet reumatizmale e tjera. Mund të themi edhe një mënyrë shumë praktike për përdorimin e hithrës. Pra, nëse kemi njerëz që kanë ndezje të këmbëve nga neuropatia, nga mos funksionimi mirë i qarkullimit të gjakut, bëni një veprim fare të thjeshtë. Merreni një tufë hithra, hidheni në tokë, zhvishini çorapet dhe shkelini ato me këmbë. Do të ndiheni mrekullisht të qetë mbas 2-3 ditësh.